Rem, të pëlqej bendi? Ku a mira me pas këtë bend gjithëherë. Pash, mi marrë me veti. I marrë gjithka. Ishtë le perë. Po, dhe, dizel, mësë me argju se këta hargjojnë. Mi prikolitë. Mi që e fitoni të hangu më rezervë. Qëllja bubjet. Bre, kush më ka vjetë qodrën? Nëllëcin, qëllja. Po, që qëfar dizajni, unë s'kum po qëtu. Drums, a e verë, qëfar bubjet, qëfar është marakli. Gjeth ka qenë, il ka qenë. Gjeth. E falenderojmë Fidonin dhe urimin që nësonë të meneve Musafir, kongën shumë mire për cjellet. Enver, për pos karatës me qëfar aktivitetës tjera e morë gjatë këtëre viteve, po dijet e ke pos diskotekën Gjermani, krejtë e stradën i kishok, ke bumë romje në Londër, në Amerikë, gjithka, veç edhe këndimit ka shku se ka je orë, në përven ku të këshishëm e verën e qeshën me knu një kongë, veç para se me knu. Atë ka morë molli misil dikujnë ashtu, a mund është në këtë moshë edhe normal që so vjetë nuk mirë është mo me karate, që shje me levizje? Ha? Së mujë me livrit kërë gjohë. Orë, zotë! Jo. E këtë gjithë në gjithë, orë, zotë! Kemi një surprizë sotë në emision për juve. Rruje këtë, që e kështë e bo që ti? Rruje se pikëtë një dhe imë në tëllë dikën. O njerë e për loke. Opa! Valoj që këtë sos, ha? Kështë sos? Po nuk o radiatorë, hëtë mo. A jënë që shtu dhe të ushtrime, a? Se di që shetë që njeri, ue. Shumë kësha pasë që i përna imësu një dy lëvizje. Jam i posë në njerë ka t'i kësha mëshu. A zhjënë mërë, nëse nuk prish punë. Vetëm dy. Cilën kongë e ka me ki t'lëndume? Ti me cilën ke s'jelë? Në kretë këmë cilë, ama. Në kretë këmë cilë, ama qëtu. A së më nëshë njerë, qëtu më marro ka me koma? Pas. Me dorë. Ja, së pëdu me qitë pozitë keqe. Kjo është kampion i botërori karates. Mënë ka premtu që një levizje bile ka me ma mësu. Vajtë, një levizje. Për hua të rëtam. Qërë, je, ha. Levizje. Vesh pak. Dalë, dalë, vesh pak, se më s'ka shkëni. A një problem dorë, me kom, që ato që njerë, një qysh ishe rrokë. Êshtë problem që para disa ditëve e kom rrokë komën. Kom potencial, ja. Ha? O shpejt, ha? Bravo! Shofi! Une pej sotët, karatist jam a e rej. Falimderit shumë.